Përshëndetje të nderuar telespektues të Drita Televizion, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ. Ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Të hënë nisë regjistrimi i popullsisë dhe banesave, mbi 750 anketues, mbi qyrës dhe kontrolor, dolën në teren dhe të dhëna do të mblidhen në 6 javë. Qytetarët të cilët refuzojnë të përgjigjen pyetjeve do të përballen me penalitete që nisin nga 50 deri në 100.000 lekë të reja gjob. Nis këtë hënë regjistrimi i popullsisë dhe banesave, procesi i cili do të vijojë për 6 javë në të gjithë vendin, ku mbi 750 anketues dhe mbikëqyrës dhe kontrollor të Institutit të Statistikave do të dalin në teren për të anketuar banorët e Shqipërisë. Censi do të pasqyrojë një panoramë aktuale të popullsisë së vendit, ku përfshihen aspektet sociale, ekonomike dhe shumë të dhëna të tjera, të cilët do të tregojnë qartësisht sa janë dhe se si jetojnë qytetarët e Shqipërisë në vitin 2023. Anketuesit do të pyeten mbi informacione personale për arsimin, gjendjen shëndetësore, punësimin dhe elemente të tjera të jetesës. Gjithashtu pyetësori do të ketë pyetje rreth etnisë, besimit fetar dhe gjuhës, të cilët nuk janë pyetje të detyrueshme për të marrë përgjigje. Ndërkohë, Kisha Katolike dhe ajo Ortodokse kanë bërë thirrje qytetarëve që të deklarojnë përkatësim fetare, pavarësisht se kjo pjesë e censit është lënë fakultative e të sigurojnë që përgjigja e tyre të regjistrohet e sakt. Censin nuk përmban pyetje rreth gjendjes financiare apo bindjeve politike. Anketuesi i hedh të dhënat në një tablet dhe ja dërgon instatit elektronikisht. Të dhënat e secilit qytetari janë të mbrojtura me ligj dhe kodohen në mënyrë që informacioni individual të mos identifikohet. Numrimi i gjithë popullsisë dhe banesave është operacioni më i rëndësishëm statistikor në vend dhe bazuar në këto të dhëna. Institucionet duhet të verifikojnë sakt ndërhyrjet dhe shërbimet e nevojshme për qytetarët. Kostoja totale e këtij procesi parashikohet të shkojë 16.9 milionë euro. Mbledhja e informacionit realizohet duke shkuar në çdo shtëpi. Nëse një qytetar refuzon të përgjigjet apo gënjen në përgjigjen e tij, parashikohen penalitete që variojnë nga 50 deri në 100.000 lekë gjob. Komisioni i ligjeve kaloi vetëm me votat e socialistëve projekt ligjin për rikthimin e basteve online. Deputetët e opozitës ngritën shqetësimin se bastet online do të thellojnë problemet sociale, ndërsa skepticizëm pati dhe me socialistëve, me deputetin Gjafaj që ngriti pikpyetjen e rrezikut të trukimit të ndeshjeve. Vetëm me votat e socialistëve, Komisioni i Ligjeve miratoi projekt ligjin për lojrat e fatit mes ditën e së hënës. Tërkush dhe akord në tërsi bashkë me përmbajtjen e raportit pro, kundër, abstenim 1. Atër, pro 12, 3 kundër, 1 abstenim, miratohet dhe në tërsi ky projekt ligj bashkë me sugjerimet tona për komisionin për gjejës mbledhja mbyllet. Përpara legalizimit të basteve sportive, ligji i shumë diskutuar duhet kalojë në seancën plenare ku deputetët duhet të deklarojnë voton e tyre. 400 milion lekë do të jetë tarifa e licencimit për privatët për një periudhë 10 vjeçare. Në fakt kemi mbajtur po të njëjtin afat kohor si në ligjin e mëparshëm. Tarifa e licencimit do të jetë në masën 400 milion lek për një periudhë 10 vjeçare, pra sa do zgjasë periudha e licencimit. Po ashtu licencimi do të bëhet me garë në bazë të një sistemi pikëzimi nëpërmjet krijimit të komisionit të licencave si një strukturë vendimarrëse kolegjale. Projekt ligji u kundërshtua nga opozita. Dhurata Çupi dhe Asdan Dujani thanë me miratimin e këtij ligji, qeveria shpall dështimin për ndalimin e tyre në 2018. Ky ligj propozuar pranon pra fakti që vjen sot mbas 5 vitesh, pranon hapur dështimin e mbylljes së basteve në vitin 2018. Por, megjithatë, një analizë përmbledhëse e faktorëve që sollën këtë dështim, dhe një analizë financiare e efekteve të këtij dështimi mungojnë dhe nuk i gjejmë as në relacion, as në shpjegimet e ministrisë këtu. Flasë ky projekt ligj është ai që ka inocuar, ai që e ka anulluar dhe që e bëri propagandë shumë të madhe për të ardhur në pushtet dhe thash ka marrë shumë vota Edi Rama, po e bën për t'ia dhënë disa individëve, personave të caktuar të cilët i interesojnë për t'ia dhënë. Dhe së dyti, sepse edhe kriteret që i keni vënë diskriminuese për duke përvizuar ndër licenca, duke ca kritere që duket që janë për monopolet caktuar dhe besoj, unë nuk do t'a uroja, nuk do t'a dëshiroja, nuk dua, sepse dua që fëmijët e mi t'jetoj në këtë vend, kam frikë që pasojat do t'jen të jashtëzakonshme. Ju keni dështuar në parandalimin e informalitetit që se keni pas me ligj dhe imaginojni kur ju do t'a lejoni me ligj që brenda shtëpis do t'i dëgjani të lutem ta përmbledhim nëpërmjet atë popë, nëpërmjet telefonit, nesër do të vazhdojmë me bastën online dhe plagët sociale do të jenë të jashtëzakonshme.
Sipas qeverisë, të ardhurat që do të sillin bastet sportive online në buxhetin e shtetit do të përdoren për artin, kulturën dhe arsimin. Ish-kryeministri Sali Berisha deklaroi sot se indeksimi i pensioneve prej 8.6% në muajt e ardhshëm, siç ka paralajmëruar qeveria, është i papërballueshëm për shkak se çmimet në muajt e fundit janë rritur deri në 13.5%. Ai tha se qeveria duhet të miratojë në parlament ligjin për minimumin jetikt, një draft të cilit është propozuar edhe nga opozita. Nga tetori, pensionistët që jetojnë në qytet do të marrin 1500 lekë dhe ata në fshat 900 lekë si indeksim për rritjen e çmimeve. Ish-kryeministri e cilsoi vendimin e qeverisë si hipokrizi, pasi sipas tij rritja nuk reflekton as inflacionin zyrtar dhe as atë real. Për indeksimin e pensioneve në masën 8% është absolutisht një hipokrizi në sensin që nuk indekson as inflacionin. Kjo përqindje është 3% më e ulët se sa vlera zyrtare e inflacionit dhe 5.5% më e ulët se sa vlera reale e inflacionit. Çmimet në Shqipëri janë 7% më të shtrenjta se mesatarja e Bashkimit Evropian, theksoi Berisha. Ushqimet sot në Shqipëri janë më të shtrejta se në Itali, më të shtrejta se në Greqi, janë parafërsisht sa në Gjermani dhe janë 7% më të shtrejta se sa në mesatarën e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Për varfërinë dhe situatën ekonomike të qytetarëve, Berisha tha se zgjidhja e vetme është miratimi i minimumit jetik. Në të gjitha aspektet ka vetëm një zgjidhje emergjente dhe kjo zgjidhje është vendosja e minimumit jetik për të gjithë shqiptarët. Berisha akuzoi pasardhësin e tij Edi Rama për udhtimin në asamblenë e OKB-s. Udhtimi për në organizatën e Kombeve të Bashkuara i Edi Ramës dhe prezidentit vendit do të jetë njëri nga udhtimet më të kushtueshme të përfaqësuesve të një shteti. 35 vetë do të thot një shpenzim gjerë në 500 000 euro nga buxheti i qytetarëve. Po ky është vetëm njëri aspekt. Apeli i posaçëm ka rrëzuar sërish kërkesën e Fredi Belerit për ndryshimin e masës së sigurisë arrest me burg. Beleri kërkoi lirinë duke insistuar se duhet të betohet si kryebashkiak i zgjedhur Himarës, por apeli i GKKO e la në burg. Përpjekjet e Fredi Belerit për të lënë qelit ka rezultuar e pa suksesshme deri më tani. Këtë të hënë ishte gjykata e apelit posaçëm që rrëzoi kërkesën e të pandehurit për zbutjen e masës së sigurisë. Në seancën e sotme avokatët këmbgurojnë që tashmë që nisi gjyqi, provat nuk mund të prishen. Beleri ka depozituar disa herë kërkesën që të lejohet të betohet si kryebashkiak i Himarës, por GKKO e ka refuzuar. Ambasadoria greke Konstantina Kamitsu, kreu i PPD-njës Vangel Dule, por edhe vëzhgues nga Këshillja i Evropës, pas daljes së vendimit për të zgjedhurin e Himarës, një qytetar ju drejtua diplomates greke duke thënë se po merr në mbrojtje një vrasës. Të njëjtën e javës së kaluar, gjykata vendosi të nisë shqyrtimin gjyqësor të dosjes së kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës që akuzohet për krime zgjedhore. Fredi Beleri u arrestua në flagrancë për blerje votash 40 tetor përpara se të niste procesi i votimit. Asambleja e kryetarëve të dhomës së avokatëve të Greqisë ka organizuar sot një konferencë të posaçme për çështjen Beleri. Avokatët grek deklaruan se po shkeljet konventa të drejtave të njerëzit dhe se është një masë arbitrare. Sipas tyre, masa synon të pengojë ushtrimin e mandatit. Këtë të hënë, në Tiranë u zhvillua një konferencë shtypi asamblesë së dhomës së avokatëve grek, të cilët parashtruan disa shkelje të Konventës Evropiane të Drejtave të Njerëzit në çështjen e Fredi Belerit. Sa konvente? Epis tora, apo dhartho 10 të ur. Ta masa e paraburgimit është në shkelje të neni 3 të protokollit të Konventës Evropiane të Drejtave të Njerëzit, të protokollit numër 1. Gjithashtu kemi dhe shkelje të nenit 10 të Konventës Evropiane për të drejtat e njerëzit, ku kemi një mohim nga autoritetet shqiptare, administrative, por edhe autoritetet gjyqësore, të cilat e ndalojnë atë për të marrë pjesë në mbledhjen e Këshillit Bashkiak dhe të ushtrojë kështu funksionin e tij, dhe shkel pikërisht të drejtën e shprehjes politike, ashtu siç kundërse përcakton neni 10 i Konventës Evropiane të Drejtave të Njeriut. Dhe pikërisht, kjo është një gjendje e cila ndalon të përfaqësoj efektivisht votuesit e tij. Gjithashtu kemi dhe shkelje për sa i përket parimit të proporcionalitetit në lidhje me atë çfarë kërkon ligji dhe me atë çfarë është zbatuar në realitet. Sepse ajo që mund të them është se
Dënimi prej 4 muajsh, i cili është një shkelje supozuar e ligjit fushatës, për ne është një mas jo proporcionale për shkeljen që prezumohet se ka bërë. Si pas avokatve grek, komentet e kryeministrit Rama për Fredi Velerin ndikojnë në opinionin publik dhe parajykojnë vendimet e ardhshme të gjykatës. Avokatët grek thanë se Fredi Veleri duhet të dërgohet në Imar i shoqëruar nga oficer policie për të bërë betimin si kryetari bashkisë. Deuxièmement, il n'y a pas de danger de falsification. Vura re është nova 4 element. Vura re 4 element, elementi i parë është se ai nuk ekziston rreziku që ai të arratiset, por edhe nëse ky rrezik ekzistonte, përsëri ka mundësi për ta parandaluar atë, siç mund të jetë garancia pasurore. Së dyti nuk ka rrezik për falsifikimin e provave, përderisa hetimi ka përfunduar dhe ka vetëm një dëshmitar që flet kundër tij, ndërkohë që thuhet se ai është një agent provokues, ndërkohë që dëshmitarët e tjerë kanë folur në favor të tij. Treti, nuk ekziston rreziku që ai të shkryejë një vepër të re penale, dhe nëse mendohet, supozohet se ai mund të kryente vepër penale duke u bazuar në një dëshmi penaliteti të sunguar, kjo është rregulluar sot. Kjo së katërti është proporcionaliteti i kësaj çështje, sepse duhet bërë ekuilibri ndërmjet mbajtjes së tij apo sigurisë publike nga njëra anë dhe nga ana tjetër përfaqësimit të një pjese të popullsisë. Konferenca e avokatëve u zhvillua ditën që apeli i posaçëm vendosi të lejë në burg Fredi Velerin. Vjojme të tjera informacione, forcat Renea ka ngoditur 6 persona mbrëmjen e djeshme, pjesë e një grupi të strukturuar kriminal në Vlorë. Efektivët kryen mbrëmjen e djeshme aksione blitz për disa orësh dhe kapën në ambientet e një lokali 6 persona, 2 prej tyre të armatosur. 6 persona janë arrestuar në Vlorë nga forca speciale Renea të dyshuar si antar të një grupi të strukturuar kriminal që dyshohet se do të kryeni një vrasje me armë zjarri. Santil Nobash, Omari Glenalia, i dy persona me rrezikshmëri dhe me prezident penal u kapën me pistoleta gati përfshiti në një lokal në Lajgjen, Lev Salata, Bruno Sheho, Mehmet Hoxha, Beraldo Gjindi dhe Kevin Metaj, po ashtu pjesë e grupit të strukturuar u vu në pranga gjatë aksionit të goduar Obelix. Policia e Vlorës tha zyrtarisht se në bazë të informacioneve këta persona po përgatisin një ngjarje të rënd kriminale ku do të përdornin armët. Të rinjt duket se kanë qenë në monitorim dërsa për t'i vënë pranga u thirrën forca speciale Renea. Gjatë operacionit të së dielës, policia sqaroi se ka sekuestruar 2 pistoleta, fishek, 3 automjete që posedonin të arrestuarit, 2600 euro dhe 8 celular. Satil Nobasho është vëllai të fortit të Selenicës, Tesi Basho, i cili është një person me rrezikshmëri të lartë i dënuar në Itali me burgim të përjetshëm për vrasje si dhe me precedent të theksuar kriminal në Shqipëri në fushën e krimeve kundër personit dhe në fushën e narkotikëve. Ai ka vrarë 2 vajza që ushtronin prostitucion në qytetin e Torinës, njërën prej të cilëve shfrytëzonte edhe vet. 2 vëllezërit u arrestuan në vitin 2019 nga forcat e Renea në Selenicë. Prokuroria dërgon në gjyq drejtoreshën e Spitalit Memorial të Firit Rudina Dijonin në akuzën e shpërdorimit të detyrës. Prokuroria arriti në këtë konkluzion pasi përfundoi hetimet për Dijonin, e cila në kundërshtim me ligjin ka lejuar të kryen procedurat e botoksit në stomakun e pacientit, por me preparate mjekësore që nuk janë bler nga spitali. Prokuroria e Firit ka dërguar në gjykat drejtoreshën e Spitalit Memorial të Firit Rudina Dijoni, ajo akuzohet për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Sipas hetimeve rezulton se Dijoni ka kryer procedurat e botoksit të stomakut tek pacientët me preparate mjekësore që nuk janë bler nga spitali, duke shkelur ligjin. Në kundërshtim me aktet ligjore dhe nënligjore në fuqi në mungesë të miratimit nga Ministria e Shëndetësisë, ka lejuar kryerjen e paligjshme të procedurës së botoksit të stomakut te pacientët në këtë spital publik nëpërmjet aplikimit në organizmin e brëndshëm të pacientëve të preparatëve mjekësorë të botoksit të stomakut që nuk janë bler nga vetë spitali me procedurat të ligjshme të prokurorimit publik, por janë gjetur në rrugë jashtë spitalore për të cilat pacientët kanë bërë pagesat e tyre, thuhet në njoftim. Për këto, prokuroria do të kërkojë dënimin sipas nenit 248 i kodit penal që parashikon burgim për 7 vite, ndërsa akuza shton se për shkak të medikamentet nuk kanë qenë të spitalit, konstatohet mungesa e dokumentacionit, skadencës dhe vendit të origjinës, duke cilësuar një rrezik serioz. Prokuroria shprehet se tani ka mbyllur hetimet, por pa deklaruar se sa persona bëhet fjalë. Botoksi i stomakut aplikohet për rënien e peshë duke ndikuar në uljen e oreksit për ata që i nështrohen kësaj ndërhyrje. Ka ndalë para gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm me Elbasan 8 arrestuarit në kuadër të operacionit antidrog Tempulli, ndaj të cilëve u caktua masa e sigurisë arrest në burg. Mes të arrestuarve është edhe ujku i Sërikut Sajmir Regjepi dhe polici komisariatit të Sërikut Sajmir Hysa. 23 grupe kriminale u shkatruan në mega operacionin e zhvilluar në 5 qarqe të ndryshme të vendit, Tiranë, Durrës, Korçë, Vlorë dhe Elbasan, kundër shpërndarësve të drogës në shkolla dhe lokale.
Ndërkohë kujtojmë se në total në të gjithë vendin u lëshuan 296 masa aresti, nga të cilat 112 vetëm në Tiranë. Një 19 vjeçar kalon në pranga në Tiranë pasi ishte shpallur në kërkim në kuadër të operacionit Tempulli. Në pranga ka rënë Luis Nelaj, ndër të cilit gjykata ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg. Tempulli ka prangosur një 19 vjeçar të shpallur në kërkim për shitblerje lëndësh narkotike. Numri të arrestuarve në kuadër të operacionit antidrog në Tiranë ka arritur në 91 persona. Gjykata e Tiranës i ka caktuar 19 vjeçarit masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale prodhimi dhe shitja e narkotikëve. Në kuadër të mega operacionit të nisur prej 14 shtatorit të vitit 2023 deri tani janë arrestuar 233 persona në mbar vendin për shpërndarje drogash pranë shkollave dhe lokaleve të frekuentuara nga të rinjt. 23 grupe kriminale u shkatruan nga mega operacioni i zhvilluar në 5 qarqe të ndryshme të vendit: Tiranë, Durrës, Korçë, Vlorë dhe Elbasan. Më parë gjatë zhvillimit të këtij operacioni janë sekuestruar 10 kg lëndë të dyshuara narkotike kanabisativa, 3.7 kg kokainë, 150 doza heroine, një armë zjarri pistolet, 12 automjete, 78 celular, 12 peshore elektronike, 3 motomjete, 30.000 euro, 6.000 pound, 4.500.000 lek dhe 12 targa automjetesh. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë për veprime të mëtejshme. 7 vite e pas vrasjes së Sajmir Jakut në rreshen prokuroria e Lezhës ka mbyllur hetimet duke çuar në bankën e të akuzuarve vetëm Durian Keqin, i akuzuar si bashkëpunëtor në vrasje. Në këto 7 vite nuk u zbulua porositë si dhe dy ekzekutorët të ishë drejtorit të linjës së tensionit në Tiranë për veriun. Prokuroria e Lezhës i ka dhënë fund hetimeve për vrasjen e Sajmir Jakut, ish drejtori të OST-s në Rreshen. Ngjarja ka ndodhur në shtator të vitit 2016, ku për këtë krim është identifikuar njëri nga autorët, Durian Keqi nga Kruja. Keqi tashmë është marr i pandehur për akuzën e vrasjes në rrethana cilësuese, ku erë në bashkëpunim dhe mbajtje pa leje të armëve të zjarrit. Parambylljes së hetimeve, Keqi është vizituar në ambientet e burgut nga një prokuror dhe oficer i policisë gjyqësore, duke i kërkuar këtij të fundit të jap deklarime rreth mënyrës organizimit dhe vrasjes si ir zyrtarit Sajmir Jaku dhe plagosjen e mikut të tij Gjergji Prengës. Në këmbim të dëshmisë së sinqertë dhe dhënies së emrave të personave të tjerë të përfshirë në këtë ngjarje kriminale, prokurorët i kanë ofruar Keqit statusin e bashkëpunëtorit dhe garantimin e jetës së tij dhe të familjarëve, por edhe ndaj kësaj oferte Durian Keqi nuk u shtunduar, duke mos pranuar të flasë asnjë fjalë para hetuesve. Ai pretendon se nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen dhe s'ka pasur asnjë njohje me viktimën Sajmir Jaku. Keqi ka pohuar se bën një jetë thjeshtë si murator dhe punëtor krahu, duke mos u përfshirë në ngjarje kriminale, por fakti që gjurma e tij e gishtit është gjendur në ambalazhin e një bidoni me benzinë të gjetur pranë vendit ku është ikur makina, ngre dyshime të forta në pjesëmarrjen e tij në këtë ngjarje. Keqi në momentin e ndalimit në makinë ka qenë me Ervin Bamin, nipin e Durim Bamit të Niklës i skeduar nga policia për disa ngjarje kriminale dhe person që i ka shpërtuar disa atentateve mafioze. Në makinë ka qenë dhe një person i tretë, Esanaj. Gjatë arrestimit ata i kanë thënë punojësve të policisë ndodheshin në një lokal natë në zonën e Shëngjinit dhe po ktheheshin në shtëpi në zonën e Krujës, por për shkak se Durian Keqi ka qenë në gjendje të dehur, ai është shoqëruar në polici dhe është proceduar për drejtim të mjetit në gjendje të dehur. Keqit janë fiksuar një tjetër lëndë bardhë në gjurmët e gishtave të tij. Këto gjurmë janë çuar për ekzaminim në laboratorin e policisë shkencore në Tiranë, ku pas krahasimeve ka rezultuar se ato përputheshin me dy gjurmë të fiksuara në një bidon me benzinë të gjetur jo shumë larg vendit ku është djegur makina e përdorur nga autorët për vrasjen e ish drejtorit të OST-s për veriun Sajmir Jaku dhe plagosjen e Gjergj Prengës. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me vranësira kalimtare. Si pasojë ndikimit të anticiklonit afrikan, do të ketë masa ajrore të thata, por edhe të nxehta, me temperaturat të cilat në vlerat e mesditës vijojnë të jenë relativisht të larta për periudhën që ndodhemi. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 13 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 32 gradë Celsius. Era do të frymë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 6 metër për sekond, në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball.
ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 21 deri 32 gradë Celsius, Kukës 16 deri 23 gradë Celsius, Peshkopi 20 deri 29 gradë Celsius, Tiranë 21 deri 32 gradë Celsius, Durrës 23 deri 26 gradë Celsius, Kavaj 24 deri 26 gradë Celsius, Elbasan 21 deri 32 gradë Celsius, Berat 21 deri 31 gradë Celsius, Korç 13 deri 25 gradë Celsius, Vlorë 23 deri 28 gradë Celsius, Gjirokastër 19 deri 29 gradë Celsius, Sarandë 21 deri 26 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshtje të pakta shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 15 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 31 gradë Celsius. Era do të frynë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë 16 deri 27 gradë Celsius, Podujevë 15 deri 27 gradë Celsius, Skënderaj 16 deri 28 gradë Celsius, Pejë 17 deri 26 gradë Celsius, Prishtinë 16 deri 28 gradë Celsius, Gjakovë 19 deri 31 gradë Celsius, Malishev 17 deri 28 gradë Celsius, Gjilan 18 deri 28 gradë Celsius, Ferizaj 16 deri 28 gradë Celsius, Kaçanik 17 deri 26 gradë Celsius, Prizren 17 deri 29 gradë Celsius. Të nderuar televizionistë të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë do të takojmë në edicionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirëdakofshim.